të i hurmeve, dhe më thonë që vetë profeti Muhammed a.s. e ka përdorë, e ka mbjell me dorën e vetë, gjatë ditës kër e konsumon këto, tjep energji, dhe më thonë, matë teksume se sa gjithë dhe i hurme tjetë, kjo është kilogrami, sa i është 20 euro, këto është gjysë kilogrami. Me hinë dietë, veç me hurme dhe me tahin, për një periud shumë shkurt në mund edhe me hum pesh. Me shtrejt është kjo, edhe aqve është. Aqve është hurme me shtrejt. Jam tek dyqani me produkte bio, të Zemzem Shop, ku po besoj keni ndëgju për hurmen e famshme me gjdullin, edhe se çfarë vlera ushqyese dhe kaqt mira ka kjo hurme, ka më na tregu vet pronari i këtij dyqani. Unë përshoj që në dyqanin e juaj ka produkte mjaft shumë, edhe të gjitha janë bio. Po mbi të gjitha, po kam qef me fol pak më shumë për hurmen e famshme me gjdullit. Apo më tregon cilat janë vetitë e sajna dhe pse është çika shumë e kërkuar? Përshëndetim. Përgjithsi, domethënë hurmet njihen si frutat më të dobishëm për shëndetin e njerëzit, për organizmin. Për arsye se sipas hulumtimeve, po flasim në aspektin shkencor, hurma është i vetmi frut i cili nuk bart bakterie apo domethënë viruse të ndryshme në thellësinë apo në bërthamën e saj apo në frutin e saj dhe nuk e edhe pasi që të fillon më u mu vjetërsu, nuk prishet ashtu që shprishen apo kalbën gjana tjera, fruta tjera. Edhe pas hulumtive të shumëta që kanë bën shkencëtarët, kanë dalë në përfundim që hurmi i ka, do më thonë, gjitha llojet e mineraleve që i donë organizmit njeriu. Do më thonë, për qëtë arsye është mirë që Ramazani, në zagjerimin me... Me zaventu, edhe me konsumu hurmën, sidomos syfyr që gjatë ditës ti mos me pas probleme, me pas mungesë, diçka me marra mendje lodhe, krejt ato që është kjo, kur i han 3 apo 7 hurën mëngjes, do të thonë syhur, atëherë kjo i zaventon krejt ato ushqime tjera që ti gjatë ditës do të mi konsumu dhe je energjik. Të thotë i ka mineral magnezium, kalcium, helium, mineralet, do të thonë gjitha llojet e mineraleve, vitaminave B6, B2, A-ja, krejt, çdo lloj vitamine që gjinën tjera një produkt, për shembull shumë produkte duhet me hulumtu për me një marë këtë lloj vitamine, në hurme i ki krejt, bro. Sa lloj hurme i kemi? Ne, në përgjithësi një në hurme dryshme, janë dikun rreth që unë kam pas rast me njofës edhe me kontaktu, në botën edhe nga atje prej ku vim për Arabi Saudite dhe vendet tjera, janë dikon 70 apo ma shumë që unë e kom pas rast, edhe pse thuhet që i ka mbi 200 loje të hurmeve. Këto të ne i kem disa, dhe më thonë, disa loj hurme, edhe pse këto është pak hapsira jo në vogël, edhe s'kemi mujtë me i ekspozu gjitha, po i kem disa loj hurmeve, prej ty në është hurme, kjo është hurme a sukeri, është hurme ndër hurmet më të njohura te na që ka arrit me famë të madhe, edhe është hurme e shëndetshme, edhe është e ëmbël si sheqeri, edhe thirrët sukeri, sheqer hurme, po edhe është ekonomike për standardin e jetës tonë, është prej hurme të mira. Jo, këto janë gjitha natyrale, veçoria e tyre që janë natyrale, po edhe tjetra gjë është që ujitja e tyre është formë natyrale, nuk ka pesticide, nuk qitet, do të thonë formë asnjë element helmu mbrojt prej diçkafit që shpërdorën në vene tjera për fruta tjera, kjo është krejt natyrale. Pra ndaj edhe konsumimi saj është shumë i preferushëm edhe i sugjeruar. Pastaj vjen tjetër hurma, kjo është sukeritha, pastaj vjen hurma tjetër që është kjo hurma së ka i thirët, ka ambalazh, ne i bajmë ambalazhimin kështu 1 kg, gjysë kilogrami kështu, është prej hurma së ka i gold, thirët, do më thonë është hurme dukat me për thynë gjuhën tonë, ose gold, është se është shumë e mirë edhe shëndeshme, për edhe ka pamin e mirë. Tani është kjo hurma që është ndë matë që e cekët edhe ju në fillim, është hurma më e njohër, që është hurma me gjdull, që veqohet prej këtyne loj hurma tjera, për arsye se kjo ka, jo vetë se është me gjitha të minerale, po kjo gjatë ditës kër e konsumën këta, tjep energji, do më thonë, matë teksume se sa gjithë dhe lojhur me tjerë, po edhe se ushqime tjera. Ki je shumë energjik dhe t'i zavendësën, do më thonë, edhe për diabetikët është e preferushme edhe bënë me u konsumu, se nuk shkakton asni problem, do më thonë, ngritje të sheqeri, se ka sheqeri në vetë natural. Unë e po isha që të disa hulmet e tjera, që po i kombinoj ishe me tahin. Po, me tahin. Tahini është një gjallë e shtypë në prej susamit.
me kombinim me vajulliri, këto mundet me bo dikush edhe këtu bëhet, ka disa kompani që e prodhojnë edhe këtu, po zakonisht ne e importojmë prej Turqisë. Ata janë pak më të njohur, më të avancuar këto pjesë e sillën prej atu, është shumë kombinim i mirë me u konsumu me hurma, me tahin, me u ngjy atu edhe me konsumu 2-3 hurma apo më shumë. E cilat janë vetitë e tahinit që tahini gjithashtu është energjik, të jep energji, të bën mundje ngopur edhe domethënë për ata që kanë probleme me janë dobët nëse konsumojnë tahin me hurma mund me shtu pesh, po gjithashtu edhe me konsumu ushqime tjera, ndërsa ata që kanë mbi pesh mund me hin dietë, domethënë dyja ti kanë funksione. Me hin dietë veç me hurma edhe me tahin për një periudhë shumë shkurtër mund edhe me hum pesh bagit mirë pa vrejt fare. Domethënë më tani mujmë me hum 10 kg, rast konkret e kam vetën tem që e kam provu. Kilogrami sa i varion prej furnizimit, zakonisht sillet prej 10 deri në 13 euro kilogrami. Nëse mirët me kilogram, nëse mirët me pako, 5 kg është 10 euro, do të thotë 50 euro pako, 5 kg. E cila hurme është më e shtrejta? Më e shtrejta është kjo, edhe aqve është. Aqve është hurme më e shtrejta, është 20 kjo, është pe i më shtrejtave, është hurme se nuk e cekëm edhe në fillim, është pe i hurme dhe më thonë që vetë profeti Muhammed Ali Sera me ka përdorë, e ka mbjellë me dorën e vetë, në Medine, edhe po mja është e vrasht se kjo është vetë kjo lloj hurme thahot kështu mirë, po është shumë e shëndetshme, edhe thëtë profeti Muhammed, kush i konsuman 7 hurme nga hurmet aqve, gjatë në mëngjes do të mbrohet prej, do të mbron Zoti prej akre helmimit, apo ndonjë problemi në ushqim, apo diçka, dhe prej gjanve të këshia magjive këty në gjanë që janë. Kjo është kilogrami, saj është 20 euro, këtu është gjysë kilogrami. Kjo është pe mashtrejt momentalisht këtu, ka hurme ndryshme, hala mashtrejt, apo për standardit i tonë, mjaftën që kja. Unë e ceka pak ma herët që në dyqanin tonë ka lloj-lloj produktesh ndryshme, të gjithat janë bio. Kove të fundit është bo e famshme, shumë edhe fara e zez, vaj farës dhe zez. Për shka po vin njerëzit, për shka rekomandohet, ma shtumë se di që dhe në bas të fest islame, është shumë e shëndetshme dhe me u konsumuar. Nëse këthejmë të vaj i farës zez, apo fara zez, profeti Muhammed a.s. ka thonë se fara zez është një farë që thirët fara e bereqeshme për arsye se nuk ka smundje që nuk e trajton, nuk e mjekon, përveç se moshën, pleqërinja dhe vdekjen. Do më thonë është shumë e shëndetshme, e për shkencën ma nuk flasëm, sidomos kur ke pandemija në 2019-2020, kemi pas shumë hulumtime shkencore, perëndim që kanë thonë që luftimin e virusit edhe domthon koronavirusit është një ndër kryesorë që e lufton është fara zez varaj edhe vaji i saj. Kështu që është e bereqeshme, është kushdo që e konsumon është mirë mu konsumon më ngjesh mramin nga një lugë mesme, vazhdimisht pa të problem apo nuk pa të, do të kesh shumë më shumë domthon energji dhe do të kesh shumë më shumë aktivitet energjik dhe nuk do të kesh probleme shëndetësore apo shumë më pak do të parash. Kohëve të fundit në rrjetet sociale kemi pasur që janë bërë shumë virale parfumet arabe. Po. Parfumet arabe janë vajra në aroma të parfumeve të njohura që janë bërë brende të ndryshme, do të thonë mirë, po janë formë vajrave. Ato janë, nëse i ka marr pamje, mund të më thuaj, ka me emra disa prej tyre që janë me emra sipas brendeve botërore. Jo, po duhet të pyet çfarë mendon ti? Pse është është shpeshtu kërkesa për këto parfume, për shkak se është në netë ne si popull e kemi një bindje që në atje vijnë disa prej atje vijnë sene veç të mira, kështu përgjithsi, po edhe tjetra gjë është shumë ekonomik sepse është konsumi shfrytëzimi i tij është shumë më i pak dhe aroma e tij është e mbon gjatë, është ekonomik, është i lirë, po edhe ka aroma ndryshme që i pëlqejnë njerëzve, do të thotë ka zgjidhje me një shumë të vogël i merr 2-3 lloj parfima dhe domethënë e bën zgjidhjen për një muaj ditë apo 3 muaj ditë mos më mirë me atë çështje. Kështu që ka aroma, edhe ka aroma ndryshme, janë dikon mbi 300 apo 400 aroma ndryshme. Një apel i fundit për njerëz që apeli jam i fundit është unë vetë i konsumoj shumë hurmet edhe jam shetë si tyne, jam tregtar me hurme, mirë po i preferoj që kudo që të gjejnë hurme që vinë për Arabi Saudite, le të ashtojnë konsumimin e tyne edhe jashtë Ramazani për arsye se do të kenë shumë ndryshime në shëndetin e tyne, e sidomos nanat që janë gjithonse edhe gratë shatzana preferohet shumë me hangër hurme, se e ushqejnë fëmijën dhe do t'i del një fëmijë shumë i shëndetshëm me emër të Zotit.